Hej, shok, dhe shok që mirë se vini kanë tamen. Unë jam Avnuri, po qka për këzare shok shok dhe një që jam? Avnurin. Oke, okay, gjetës vek, e pësi. Gjetës man, shok ka shpa isha. Sot ka pet një real story, a më mas por du mi dhe thonë, krejt me boka një like, nëse i bon që kjo për mi një mi lojka, ko gjdo 2 dit, një jov, ren ose 2 jov, real life story, se juve ju pëlqenë shumë real life story, kështu që like edhe subscribe që të kanal. Edhe kush ma bon share në Instagram, do më thonë në story edhe ma markon mu, do më thonë ma bon tag në story. Ju qes në story tem, do më thonë, bomen një qëtash tag në Instagram, emrin e kam i Avnor edhe follow ma bon në Instagram, se jam shumë aktiv në Instagram. Oke, pja fillojmë film me videon e ri. Shok dhe shok që më konë edhe të në fitness, para një ove gjysë e ka ndullë që kjo, do më thonë një non diti ko që kjo pun, edhe tani, ju më ro pusht. Zdia e dini jam otë në fitness studio ko shkollë me shku me hyp të nalt edhe me shdryp të pusht. E kur më ushtru borkin, kum dosh me shku të pusht për më ushtru borkin qiknina. Se aty janë maqina për me ushtru qiknina, jam pusht në fitness studio. Tani ju më shku të shkollë të pusht edhe u kondo uj në shkollë, e kish dirë dikush uj, edhe ju më rshit të pusht, boom! Vic ko orë një qik, edhe më ka një mu me adin, më ka një mu mu qu nalt. Dhe tani i thash falemdire të kështu, normal që qik e shok ka njerë në fitness studio, ama jo shpesh, nuk vjenë më duke shpesh. Nejse, tani mas një dite e këm pas postu një foto, edhe fill kër e këm pas postu qatë foto, më ka shkrujt ajo në Instagram, edhe e shkrua, e ledzuva emri në sojna, he mos është qajo marë për fitnessit. Tani i shkrua në shto haj, ma mor numrin, adin jalash numrin, edhe ja nisu me shkrujt në WhatsApp e kështu. Tani i nashku një 2-3 her me ushtru bashk, edhe shok dhe shoqe, oh my god. Din të ushtru e të ushtru në stop me ton, u banëm shumë mirë, adin si kur shok i shoqe. E qka ish problemi, e këm pas një qik që unë ka dosht mu, edhe une ka njerë shkojsham me to jashtë. Do me tho në qytete kështu. Nuk u konë që ajo qika fitness, po është një tjetër. E me ato ju më konë shumë mirë, më konë goti bashk me thonë. Nejse shok dhe shok që, që ajo qika e ka morë vesh që më të shkru me qatot fitnessit. Edhe ato dyja nuk u të ishin shumë, aden kanë pos pak konflikte me njën në tjetërin. Ajo ka pos konflikte me ato tjetërin, edhe ajo tjetërin me ato. S'kom pos qef ma me pos kontakt me qatë do të finesi, se adin mi kish pri shkajt punt me ato tjetërin. Tani t'u e ignoru non stop gjdo dit në fitness. Edhe qëtë kur postojsha une që jam fitness, ajo vike gjith në WhatsApp që postojsha dhe në Instagram ka njerë. Gjith vike ajo në fitness studio gjysore ma vun. What the fuck. Edhe një dit të orë tani apet të une, edhe na të full, apet thash hajt, apet se apet nuk e tha në ajo tjitra që e më të full me to, edhe vich friends, edhe kështu normal, edhe vich kur vike mangat, gjith mangat, edhe janis këmë më prik e kështu, edhe unë e prek qa adin pëse ju. E qa me bon tani, vich kur ka thonë ajo hajde a qkujna, unë e kështu kun, qkujna pak jasht edhe trinan bashk kështu. Ta një tash hajt dal me ton qytet pak bashk, trina normal si kur shok. Kena shku jasht edhe kena nejt bashk. Tjetërin dit ta një i thash në WhatsApp unë i kum shkrujt, ej, muzikazo kërkujna që kena kontakte, kështu se e kam një qik që unë dane dhe unë e dua ta pak. Spodina është ta bot në i sen, amo ti mu pëm pëlqen se i korekte, kështu. Për qëta pu kam qef me pos me ty. Me kontakt e kështu. Tani nga shku në fitness, apet, edhe mas treningit, i nga shku adin mu vish apet, për me dol jash për fitnessit. Edhe vish kur ma ka kop dorën, edhe ka dosh mu mshti mrena në kabin. Tani une hina dhe në kabin, a u për nime kur gjons këm po, kur gjons këm po. Vish kur e ka njës aje me desh ma jitësen, nëjse sikur tank top zia në gjeni tank topin dhe i qëtu që e kanë do femë, no? Borkin që adin që e lojnë që plut.
Tani unë e ka desh ato, unë ishtu, o ka doli se zdu kur gjonë, kështu ajo kështu, ka doli bre, et, një mom qëto me desh, adin, që rrithuin, i like me desh, e kështu, unë ishtu, unë falja, mo s'moj me bo, s'moj me bo se me hetu ajo tjetra, unë tranane, unë reje, unë myte, e kështu duhet ku me di që ka ndohë me to. Tani e shok dhe shok që e këm kazu Donit edhe Donit për nxekje bili që ato a o nejse veç kër ka tho hajtë se munu me pos pak që që thujnë shpas pos pak qef munu me pos pak qef bashk edhe ajo kërkush edhe ajo s'ka me hetu heq o në shok unë falë amo smoj veç kër më ka orë mena o Ramazan okej okay, let's go qëto ja fam film në sy tani thash unë jo musliman nuk moj se jom në Ramazan nuk gëzoj kësi sene me bo heq nuk gëzoj me bo kësi sene për qëta unë falë e kështu edhe që ka bo ajo qika u shku direkt në Instagram edhe i ka shkur të asojnë a shoqës tem që këm pos kontakt shumë me ton i ka shkrujt avnuri ka pos, ka dosh me mu me pos pedini ju amo nuk e ka bo veç për Ramazan amo edhe njov po presum edhe fill tani i ka tha asojna edhe ajo ej ku kuqa më ka bo i na dol apet tani me to jasht ka prit dej sa ju mdol me to jasht edhe u qort kur ju mdol me to jasht u qort bum ma ka fut një shuplok thash kujna pja fut shuplok, sen s'ku mbo me ton, kështu a e kështu, po ti kishe bo mës me kon në Ramazan e kështu ta është piqa të e ditës s'ka mo kontakt me ton, qa me bo amo nejse edhe pse s'ku mbo kur gjo me ton, amo nështë qa qiken tjetër e shot gjithë në fitness ta është nuk koha dhe ajo hiq kontakt mo me mu të shysh senet ju në prish ta në ont pak keqa mo qa me bo. Faleminderit që keni kësir deri në fund, që kjo ka real story, nëse doni çdo dy ditë një real story prej meje, shkruani çash krejt në komente edhe krejt like me bo dhe me bo share në Instagramin e Instagram, edhe fizikën i qo ju dua shumë.